lokalët kanë gjithmonë probleme. Pastaj ne ja po ankohemi vetë që s'po aksesojmë dot dormion. Në fund të ditës, ne kemi të gjithë duke u ankuar që pse nuk e aksesojmë dot disa zona që është ditur çmimi etj etj. Kjo ndodh gjithkund ku ka zhvillim të turizmit. Atje ndoshta është edhe pak më specifike se ata kanë për qytetin përgjithësi, kanë për çmimin e apartamenteve. E njëjta gjë ishte para çka kohësh në Ibiza, nuk e di ne të kemi lexuar një lajm që thoshte që policët kanë filluar po flenë rulota se nuk gjejnë shtëpi me qira. Pagesa e tyre nuk mund të justifikonte çmimin e një shtëpie me qira në Ibiza. Kështu që edhe në Amsterdam ky është një problem që e kanë të gjitha qytetet të cilat preken nga turizmi. Dhe në fakt kjo është koncepti që ka filluar tashmë në botë, që është turizmi i qëndrueshëm, në mënyrë që të ketë një lloj balance midis asaj që lokalët duhet që të kenë për jetesën e tyre dhe asaj pastaj që turistët duhet të zhvillojnë. Kjo ndoshta ndodh imagjinoj tani, unë për shumë Barcelonën e kam parë disa herë dhe kam parë që vërtet... Dhe ti ke shumë qef Barcelonë. Po, edhe dua, po tani kam frikë të shkoj, po që gjithë të si, për të jasaj, po që... E kam fjallën që nuk ka rëndësi, është janar, apo është gusht, aty gjithmonë turistët janë prezente, dhe kjo është pak po e sigur. 3 vjetë, 2 apo 3 milion turist në vit. Por të mos harojmë se sa është nivelit e ardhurave nga këta turistë. Gjithmonë Barcelonasit janë më të përfituar nga e gjithë kjo. Kjo është një balancë vështirë e kontrollueshme. Përse vjen ky irritim në faktin latë? Ti si mendon për të faktit që sepse kanë nevojë të jetojnë mirë dhe të jetojnë lirshëm në qytetin e tyre, i cili nuk është më i kontrolluar për tyre, por është prej hovave të turizmit. Dhe prej shteti ti dëgjoj kërkesat e tyre. Patjetër. Patjetër, duhet patjetër. Duhen gjithmonë vendosur masa të cilat do ta bëjnë lokalët të jetojnë më mirë, se në fund ditës janë lokalët ata që janë për njerëzit që jetojnë qytetit, po, ata që jetojnë në vend. Pastaj turistët janë IKEA, IKEA. Do të shkojnë në Barcelonë. Do të shkojnë në Barcelonë. Do paguaj pak më tepër. Por qytete që janë shumë të vizituara, do paguhet pak më tepër. Gjithmonë do paguhet pak më tepër. Venecia është gati që të mbylli portat e saj, vetëm që të mos prishi punë ndaj atyre që jetojnë në Venecia, sepse është pyetja këtu që këto qytete nga ky turizmi janë bërë kaq të famshme, kaq popullore, gjithë ekonomia nga këta njerëz i ka ardhur, edhe këta duhen respektuar dhe vlerësuar. Absolutisht, por duhet të paguajnë tashmë. Për disa qytete do duhet patjetër të paguhet më tepër në mënyrë që të ulet niveli i vizitueshmërisë. Dhe pastaj ka filluar kjo që me vizitueshmërinë në disa muze, për shembull në Louvre sot ti shikon një radhë jashtëzakonshme në nuk mund të shkosh dhe të aksesosh Louvre-in nëse shkon në Francë. Duhet të kesh bukuar, duhet të kesh prenotuar para shumë kohësh për të pasur mundësi të. Kjo ishte herën e fundit që shkova unë në Milano, ishte për muzeun e Da Vinci-t, ishte 3 muaj para i prenotuar. Nuk kishe mundësi të aksesosh. Ta aksesosh. Po patjetër, në fakt flasim për muzeun e Da Vinci-t që nuk ishte muzeu më i mirë i Milanos.